E o mulher sa die më rasti si që të takohem me një djalë që donë të bënde një fotografi. Edhe ndërkohë që po bënim gati pozën, tha, na gjenë i punë në burë. I thash, qa shkolla ke bërë, juridikë si gjithë shqiptarët. Dhe faktikisht besoj se kjo është një përpjekje që ka filluar 20 e kusur vjet me vonesë. Sepse në thuajse që e shekulli tranzicion, ne humbëm tërsisht shqisën, apo empim tërsisht shqisën e zanateve, dhe e transformuam të gjithë rrugën e investimit në dije në një rrugë me një kursi të vetme, që ishte kursia e arsimit lartë. Dhe bëm gjithçka mundëm për të ndërtuar një piramid iluzionesh, duke ju krijuar praktikisht të gjithë rinjve dhe po ashtu dhe prindërve idenë se çdo kush mund të bëjë jurist, mund të bëjë ekonomist, mund të bëjë inxhinier, dhe se kishte ikur koha kur njerëzit mund të jetonin me ambicien e vogël në thonjza të të qenit zejtar apo të të pasurit një zanati. Dhe faktikisht në një anketë bërë për para pak kohësh me një grup kompanish të huaja për të kuptuar se çfar duhet adresuar që të rritet prania e investimeve tuaj në Shqipëri, nuk ishin taksat problemi i ngritur nga kompanitë. Po tre problemet parsore ishin sistemi drejtësisë, krahu i pakualifikuar i punës dhe titujt e pronësisë. Dhe faktikisht ajo që ne jemi përpjekur dhe përpiqemi të bëjmë çdo ditë që nga dita e parë që kemi marrë detyrën, është që të adresojmë këto tre çështje në një qasje tre. Nëse gjithçka flasim prej dy vitesh, do të ishte trajtuar dhe do të ishte ndërtuar në 20 e kusur vite, sot ne do të ishim në një gjendje krejt tjetër. Por, si të qoftë, ka gjithmonë një moment për të filluar. Dhe ne kemi filluar duke çelur kursin alternative të zanateve për gjitha dhe të rinjë që përsyre nga më të ndryshmet nuk ndjekin në universitetit, por pa dyshim jo një kursi zanatesh si një rrugë dytësore pra e dorës dytë, po një kursi zanatesh që ne synojmë dhe jemi bindur që në një të ardhme jo shumë të largët të bëhet zgjedhje ku jo vetëm ata cilët nuk ndjekin dot universitetin, po dhe të tjerë cilët bëjnë këtë zgjedhje
të jenë në gjendje që për kundër zgjedhjes së tyre të marrin një arsim cilësor. Jemi të gjithë të vendishëm që kemi punuar për të ndërtuar një vend ku kemi numrin më të madh të juristëve për kilometër katror në të gjithë planetin. Por ku është absolutisht e vështirë të gjesh një elektricist, një hidraulik, një marangoz, dhe këtë e din shumë mirë të gjithë ata që duan ose kanë nevojë të bëjnë çdo një riparim të rëndomt në shtëpi dhe nuk kanë ku të drejtohen. Në rast se ka i problem me rrjetin elektrik në shtëpi, më thoni cili nga ju e di se ku të drejtohet. Në rast se bllokohet lavamani në shtëpi, më thoni kush e di me një herë se kush është numri i telefonit, kush janë kompanit të cilat mund të sjellin hidraulikun në kohë reale si që sjellin pizzën. Dhe kështu me radhë, për të ilustruar domosdoshmërinë e një sistemi si ky që ne kemi filluar të ndërtojmë. Pa dyshim, si që nënvizuan edhe paraforësit, nuk është një investim që kthehet me një herë. Nuk është si investimet në piramidat e Sudës apo në piramidat universitare që ti paguan dhe me dhën lekët kthehesh në doktor shkencesh. Ti paguan dhe me dhën lekët merë master në drejtësi. Ti paguan me dhën lekët ke PhD në ekonomi. Dhe lavdi Zotit që nuk u arrit deri në pikën që ti jep edhe në një çmim Nobel shqiptar me lek. Është një sistem që do kërkoj kohën e vetë. Besoj që paraqitja që bëri miku ynë nga Gjermania të regon qartësisht se nga e thëna në të bërë është në mes një deti tërë edhe se Adriatiku më i gjërë. Por gjithsesi, ne kemi filluar këtë proces dhe lejoni t'ju them që shenjat e para janë inkurajuese. Është inkurajues fakti që vitin e parë pas reformës është dyfishuar numri i vajzave dhe djemve që janë regjistruar në shkollat profesionale. Dhe është inkurajues fakti që në statistikat e atyre që marrin një punë, ata të cilët mbarojnë, kanë mbaruar një shkollë profesionale, janë pothuajse, njësoj të kërkuar si ata që kanë universitet. Sigurisht që për ndërtuar një arsim profesional të besueshëm, na duhet bëjmë gjithçka nga e para. Sepse ai që quaj arsim profesional në Shqipëri ishte një sistem i marë fund, klasash, ku elektricistëve ju mësoj profesioni duke ju vizatuar poqin në dratë zes dhe duke ju thënë ajteli që ka lidhur ai banori nga pengjeria të shtylla për të marë për dhjedhur energji, është teli që sjell dritën dhe poqin. Pra, një klasë pa asnjë lloj praktike. Por, nuk është vetëm kaq, sepse kemi parë, Bazodori foli për shkollën profesionale të Kamzës.
Shkuar profesionale të Kamzës, u inaugurua me fanfare të madhe, madje edhe me fonde, s'po e përmend donatorin, po të donatorëve. Dhe ishte një dështim i suksesshëm, që jam i bindur që në librat e donatorëve është regjistruar si sukses i padiskutueshëm. Sepse ishte një shkollë ku askush nuk kishte interes të shkonte, pasi s'kishte asnjë lidhje me tregun. Ndërkohë që sistemi dual, si ne jemi referuar në këtë reform, është ambicia për të lidhur nxënësin me tregun, qysh sa po fillon të mësoj zanatin. Dhe për të dhënë mundësi kompanive që t'i referohen shkollat profesionale për të rekrutuar qysh në fillim të shkollës zanatçitë të tyre të nesëm. Duke ndarë kohën mes shkollës dhe punës në ndërmarrje, gjatë çdo jave. Sigurisht që shkollat profesionale janë një urë shumë solide për punësim dhe perspektivë të qartë përmes një karriere të sigurt. Gjë që nuk mund thuhet për arsimin e përgjithshëm, jo, po as për universitetin. Dhe unë jam shumë inkurajuar nga përgjigja që kam pasur prej sipërmarrjes. Ka qenë një përgjigje shumë inkurajuese, sepse nuk kanë qenë të pakët sipërmarrësit që janë interesuar dhe vazhdojnë të interesuar që të përfshihen në këtë sistem. Dhe garancia e këtij sistemi janë kompanitë, nuk janë mësuesit në klasë. Por sigurisht që ka ende një rrugë të gjatë për të bërë, dhe unë besoj se edhe eksperienca e akumuluar në këtë periudhë të parë na ka ndihmuar për të nxjerrë konkluzione mbi çfarë duhet bërë që ky mekanizëm të strukturohet më mirë, dhe siç do ta shihni nga prezantimi më pas i ministrit të mirëqenies, vizioni tani më është shumë më i qartë dhe ideja për ndërtuar një rrjet shkollash profesionale të ekselencës në bashkëpunim me një numër donatorësh të përzgjedhur, jo pse kanë para, po pse kanë dijen e nevojshme, nga Gjermania tek Austria tek Zvicra, është një defituese për t'ju dhënë një mesazh dhe një rrugë shumë të qartë të gjithë atyre fëmijëve që hynë në rrugën e arsimit profesional, dhe të gjithë atyre prindërve që investojnë për fëmijët e tyre, cilët nuk ka pse të ndjehen inferior ndaj komshive prindër që investojnë për t'i bërë fëmijët jurist apo sociolog. Kemi një problem të madh në Shqipëri. Një problem i krijuar, besoj unë, jo thjesht në gjithë këto vite tranzicioni, por edhe mbi një traditë që nuk e ndihmon. Nuk e ndihmon sistemi që kemi zgjedhur. Kush është problemi? Nëse do bënit, si që kemi bërë ne, anketime mbi pëlqyeshmërinë e të rinjve ndaj sektorit shtetëror dhe sektorit privat, do të kuptonit me një herë se çfarë problemit madh kemi. Janë mbi 70% rregullisht e të rinjve të papunë që thonë o në shtetë o s'ka. Dhe nëse ju ka qelluar që të shikoni lajme, soi ka qelluar,
Nëse duke parë lajmin ju ka qelluar të shikoni ndonjëherë kur bëhen mbledhjet e Partisë Socialiste, që në oborrin e Partisë Socialiste ka njerëz të cilët vinë për qar halle, ajo që është shumë shqetësuese për mua është që gjithmonë aty ka prindër që vinë dhe kërkojnë punë për djalin 35 vjeç, 40 vjeç, apo për vajzën me dy kalamaj, dhe as djali as vajza nuk marrin as mundimin që ta kërkojnë vetë punën, po çojnë babain, çojnë maman. Dhe kam një histori shumë domethënëse me një nga nënat që qante atje dhe me lotë për djalin që ishte pa punë, që po binte në depresion, që kishte një fëmijë të vogël etj etj. Dhe kur e pyeta sa vjeç është djali, 40 vjeç. Dhe pasi e ndihmuam që ta duke adresuar tek zyrat e punës. Dhe pasi për kunder formimit ti ju gjetë dhe i punë, mamaja, unë di aqe fyrë, sa erdi përsëri dhe më tha, unë nuk erda këtu të kërkoj lëmosh, unë erda të kërkoj punë. Të më qosh mua tek privati, është të ma bësh djalin lypsar. Ndërko, që puna nuk ishte një punë do si do, për kundër ati formimin që kishte djali. Dhe kjo është çështje e një mendësie të rënjosur për vite tëra, kuptohet edhe, ta themi hapur, për arsye se puna në shtet, shumë shpesh, stresin më të madh ka a e fiton, a se fiton atë lojën me letra në kompjuter, dhe sa herën fiton gjatë ditës. Dhe përkundër fitoreve që korë atje në solitaire me rrogën. Pra, ajo që duket qartë është që shumë nga ka njerëz që kërkojnë punë shtet nuk duan punë, duan një pension. Duan një pension të sigurt që pasaj të bëjnë jetën e tyre në ato orarin e punës, midis kafenes, soliterit, thashethemeve dhe sigurisht opinioneve shumë profesionale politike. Shikoni zyrat e punës. Sot, në këtë moment që flasim, pa llogaritur një sër struktura shtjera private, të cilat janë të krijuara për të ofruar punë përmes portaleve, nuk i llogarisim këto, vetëm në zyrat e punës Republikës Shqipërisë, sot që flasim, janë 26.000 e disa qindra vende pune të lira. Dhe janë vende pune të gjitha kategorive. Ka vende pune për njerëz me arsim plar, ka dhe vende pune për njerëz pa shkollë. Unë i kuptoj ata pa shkollë që duan të punojnë drejtor. Po unë si kuptoj në shtetë, kuptoj. Po si kuptoj ata që janë pa punë dhe kanë një arsim të lartë, pra kanë një diplomë profesionale, që nuk, që refuzojnë të shkojnë të punojnë privat. Me gjitha të, jam i bindur që kjo është një fazë e ndërmjetme. Është një fazë e ndërmjetme që do kërkoj kohën e vetë. Me para kushtin që ne të forcojmë në mënyrë të vazhdueshme dy komponentë, konkurencën dhe meritën.
shumë me leta thuash, shumë me vështirë ta bësh, por, lejo të them diçka, sot, në administratën publike të shtetit shqiptar, nuk hyn dot më kollaj. Dhe, për çdo vend në administratën publike, zhvillohen konkurse, dhe ka një fakt që hedh poshtë çdo lloj nihilizmi apo abuzimi. Kemi sipas sektorëve, po në mesatare, mbi 20% të konkurseve që dështojnë, pra nuk kanë fitus. Mbi 20%. Ka pjesë në administratë, ku konkurset, kanë dhe 50% dështim, se nuk nxjerrin fitus. Kuptohet që një konkurs mesatarisht cilësor nuk fitohet dot, në rast se diplomën e ke marrë me lek. Dhe unë besoj që forcimi i kësaj halke nuk është perfekte, largë që një perfekte, por që është halka e durë që do të forcojmë, do të shliroj shumë më tepër energji në drejtim të sektorit privat. Dhe do të shliroj shumë më tepër energji në drejtim të dijes, që njerëzit kuptojnë që duhet përgatiten për në marrë një vend pune. Nëse sot, shikoja disa statistika në Francë, një i ri apo e re, i pa punë dhe i diplomuar, për të marrë një vend pune, duhet të kaloj mesatarisht, ka që mund të fitojnë më shpejt, ka që mund të fitojnë mesatarisht, 30 intervista, 30 intervista, në 30 entet ndryshme, parafityroni se çfar hendeku i madh kulturor që ndron midis atij vendi dhe këtij vendi. Ku puna konsiderohet një babagjysh i vitit të ri që duhet vinë në shtëpi, duhet trokasi, duhet vite kërvati, duhet thotë zgjohu, se erdha, hajde i kim bashkë të shti, të tregoj se ku jam. Edhe ti ti thuash ik, ti përpara, se unë do zbres poshtë, do pi kafe, edhe do shof pak Facebookun, se qa ka bërë qeveria dje. Puna nuk mund vitë në shtëpi. Ska se si vjen do të në shtëpi. Dhe këta 30-40 vjeçarë që e presin punën në shtëpi dhe ndërkohë dërgojnë mamin dhe babin të vinë nga rrethet për të kërkuar punë në Tiranë, janë jashtë kohë. Po nuk janë ata të fajshme. Si shfajtur? Është përgjegjësia e një politike tërë 20 e kusur vite të ngritur mbi varfrinë e aspiratave. Dhe nuk ka fatkeqësi më të madhe për një komb, për një popull, për një vend, se sa kur ata që e drejtojnë janë të varfër në aspirata. Për vendin e tyre, se për vetën e vetë mund të kenë aspirata më dha, po për vendin e tyre. Dhe varfria në aspirata të qonë aty ku na ka quar ne. Mos ta prekim njerë këtë sektor, se mirë janë lërë tani që na duhet, se do na bëjnë një grevë, një demonstratë, më mirë t'i lëmë këshu, mos ta bëjmë të reformë tu, mos ta prekim ato aty, s'ka problem, janë të varfër, leta vjedhin energjin, do regulohet kjo punë, s'ka gjë, rritu ato vjedhjet, shko, ka përce 50% të popullit që nuk paguan energjin, nuk ka problem, s'ka gjë se në fund fundit nga Zoti vjen, nga qelli e kanë, nuk do hymë ne tani të pengojmë, dhe gjithë kjo, ose hajde, s'ka problem, të mërim të merimi ne me papunësin e këtyre, më mirë qojtë gjithë në universitet, sa do e kemi ne, ja kemi zgjedhjet mas 3 vjetësh,
Ja do i fitojmë edhe zgjedhje dhe 2 vjet, 5 vjet këta në universitet, le të shohin ëndra sikur do bëhen inxhiniera, do bëhen jurista, sikur gjithë gjykatat e planetit do presin që këta të veshin togën për të dhënë vendime të mëdha. Dhe kështu në të gjithë sektorët. Kështu në të gjithë sektorët. Arsimi cop. Sektori publik cop. Shëndetësia mos e pyet. Pse? Sepse asnjëherë nuk u zgjodh hapja e syve dhe vendosmëria për të konsumuar pushtetin në funksion të hedhjes së hapave përpara. Gjithë lanë veten konsumohen nga pushteti deri ditën që pastaj ikën se si shifte do të më njëri me sy. Besoj që jemi në drejtimin e duhur, por pa dyshim do na duhet shumë këmbgulje, do na duhet shumë përpjekje dhe do na duhet shumë durim. Por ndryshe, nuk ka asnjë stacion tjetër përveç se të kthehemi mbrapa. Të kthehemi mbrapa, të mbyllim sytë, të themi o Zot bëj ëndër, se kjo s'duhet jetë e vërtetë, nesër shohim e bëjmë, sot për sot ke kafja, ta trajtojmë këtë çështje. Unë jam shumë mirënjohës gjithë miqve që janë këtu. Sfida që kemi zgjedhur shumë e madhe, se kemi zgjedhur të marrim modelin gjerman. Modelin gjerman pa gjerman. Me shqiptar. Është një sfidë e shumë fishtë. Por nuk kemi zgjedhje tjetër. Nuk kemi zgjedhje tjetër. Dhe në fund fundit ka një fakt të thjeshtë dhe të mjaftueshëm për të mos u dorëzuar. Nëse shqiptarët në Gjermani do kishin dalë të paaftë, atëherë ne mund i thoshim vetes, shiko se s'kemi pse përpiqemi të bëhemi si Gjermania, ose s'kemi pse të marrim shembull gjerman. Po shqiptarët në Gjermani nuk kanë rezultuar të paaftë. Kanë rezultuar të suksesshëm. Janë integruar, punojnë në të gjitha nivellet sipas aftësive dhe sipas mundësive dhe nuk kanë lënë vend për të parë me syrin e një populli të veçantë që nuk e njeh punën, që nuk e do punën, që nuk e kupton punën. Problemi është në Shqipëri ndryshon punën. Unë kam thënë dhe e përsëris, me gjithë ambasadori nuk e ka shumë qef të shëmbu, po është real. Shqiptarët në Gjermani, asi shqiptarë, nuk e imaginon do të hypin makinë dhe mos vëri rrypin e sigurisë. Këtu, unë kam parë Gjermanë dhe të ambasadës parë rrypë sigurie. Jo të kësaj ambasade, se që kur u vu gjoba shumë e lartë në semafor, edhe Gjermanët tu, tak, u vu në reshtë, por fakti është që është sistemi që e bën njeriu në sfidë ndryshe. Njerëz të ndryshëm në sisteme ndryshme si të ndryshëm. Si të ndryshëm. Merë 50 shqiptarë në agjencinë më të përfolur në Shqipëri, çojt punojnë në administratën gjermane, asë nuk të t'i shkojmë mëndja se mund të kërkojnë bakshish. Silni 50 Gjerman, ti të qojmë të agjensia, dy javë do të durojnë. Sepse është sistemi. është sistemi. Njeriu është po ai. Vërja emrin si të duash. Dhe ajo që ne kemi fatin sot si vënd, jo për të ngushëlluar, është se nuk kemi asgjë për të shpikur. Modelet janë aty. Miqt i kemi këtu. Partnerët janë gatshëm. Na ndihmojnë për të ndërtuar sisteme. Dhe ky sistem i ri që ne kemi zgjedhur për arsimimin e gjeneratave të reja është sistemi i durë. Sigurisht cilësia e produktit, qoftë në universitetet, ku kemi bërë një reform historike. Një reform që zgjidh përfundimisht një problem shumë të madh.
zgjidhni problemin shumë të madh. Zgjidh problemin e konkurrencës dhe të meritës. Qoftë në arsimin pa-universitar, ku reforma është po ashtu shumë e rëndësishme, mjafton që t'ju kujtoj që kemi hequr gjitha dhe gjungël tekstesh pa lidhje. Dhe kemi futur tekste të botuesve më të njohur të Europës. Pra fëmijët shqiptar, përveç historisë Shqipërisë që s'na e bëjnë dot anglezët, gjeografisë gjuhës shqipe, të gjitha tjerat do t'i marrin njësoj si marrin fëmijët në Britaninë e Madhe. Por koha do të bëj punën e vet. Duhet kohë për të mbledhur frutet e gjithë kësaj pune. Në konkluzion, duhet ju tregoj një epizod vogël me një burr 100 vjeç, që kam takuar në një zonë shumë thellë, vite përpara, kur ne bënim dialogun me Shqipërinë, i cili dhe kam fjet të shpjeti, i cili më tha, asë ti s'ke për ta bët dotë. Po pse i thash? Sepse ta, që të bëhet Shqipëria, duhet që një qeveri, të marrë për sipër, të sakrifikoj nga vetja, për të bëhë arsimin. Mirë po, i kam patha se u bona 100 vjeç. Të gjithë thonë, po kur vjen puna pastaj, të arsimi nuk prekin. Se arsimi s'tjep vota. Ma di të heqë vota. Se është i pem, tha që, nga koha kur e mbjellë, deri ka koha kur i merë frutet, kalon, jo i mandat, po disa mandatë. Dhe politikanët thanë, nuk kanë kohë me pritë. Pasta i kishtë edhe i vizion për reformën e arsim, po kjo është për i ditë tjetër, që i kishtë i vizion që realisht, unë se kam atë kurajo që kishtë e. Por në thetë vizionit i ishte, të gjithë parat që ka shteti, për nënat shtatzan, dhe pastaj për bebet dhe deri të ata që mbarojnë shkollën, 22 vjeç. Gjithë tjerë thoshte, ndaq të jetojmë, ndaq vdesim. Po kjo është shumë radikale, shumë e djathtë për mua. Kështu që faleminderit për vëmendjen. Dhe edhe një herë tjetër, mirënjohje miqve gjerman që me shumë disponibilitet na asistojnë në këtë reformë dhe që kanë vënë re që kur vinë në Shqipëri duhet të vinë prapë. Shpresoj të vini aq sa duhet që të mos bëheni si ne para se ne të bëhemi si ju.